Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, kudo që jeni dhe që në këto momente po shoqëroheni me valët e Radio Marisë, një zë i krishterë në shtëpinë tënde. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lavdet e mëngjesit. Sot është e diel dhe jemi në javën e 20 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e katërt e Psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ja tashmë hija e natës po rrallohet, Agimi i dritës në të kuq flakron, në çdo përpjekje të gjithë le të lypim të Plotpushtetshmin. Që Hyj i dhimbshëm për ne të largojë çdo angshti, të na dhurojë shpëtimin, na dhëntë edhe neve nga mëshira e Atit mbretëritë e qiejve. Këtë na dhuroftë Hyjnia e lumnueshme e Atit e Birit dhe barazi e Shpirtit Shenjt, lavdia e të cilëve u shtoftë nëpër mbarë botën. Amen. Antifona e parë. Falënderoni Zotin, sepse e amshuar është dashuria e tij. Aleluja. Psalmi 18, këngë gëzimi dhe fitoreje. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tashti Izraeli se Ai është i mirë, e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit, e amshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që e druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e tij. Në vështirësi e thirra në ndihmë Zotin, Zoti më dëgjoi dhe më shpëtoi. Zoti është me mua, s'druaj se ka ç'më bën njeriu. Me mua është Zoti, ndihmëtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti, se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan porsi bletët, porsi zjarri që merr flakë ndër ferra, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtynë, më dhanë shtytje për të më rrëzuar, por Zoti qe ndihma ime. Fuqia ime e lavdia ime është Zoti, Ai është shpëtimtari im. Ja britma gëzimi e ngadhnjimi në tendën e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoi, e djathta e Zotit u madhërua. S'do të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rëndë Zoti më ndëshkoi, por nuk më lëshoi në duart e vdekjes. M'i hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit, nëpër të do të hyjnë të drejtët. Do të të falënderoj sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na e dhuroi Zoti, ta galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep, o Zot, shpëtimin tënd, deh, o Zot, jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyji është Zot, Ai na ndriçoi. Rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor, me rrema në dorë deri në ballë të lterit. Ti je Hyji im, ty të falënderoj. Ti je Hyji im, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Falënderoni Zotin, sepse e amshuar është dashuria e tij. Aleluja. Antifona e dytë. Aleluja, veprat e Zotit, bekojeni Zotin, Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli 3, rreshtat 52 deri 57. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. I bekuar je o Zot, Hyji i etërve tanë, i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri i shenjtë i lavdisë sate, tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisë sate të shenjtë, tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate, tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton hymnerat e që rrin mbi kerubinë, i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qiellore, i lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojini të gjitha veprat e Zotit, Zotin, lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, veprat e Zotit, bekojeni Zotin. Aleluja. Antifona e tretë. Çdo gjallesë le ta lëvdojë Zotin, Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Lavdërojeni Hyjin në shenjtëroren e tij, Madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore, lavdërojeni për veprat e madhërueshme të Tij, lavdërojeni për madhërinë e madhe të Tijën. Lavdërojeni me zë të borisë, lavdërojeni me harpë e me citër, lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyje. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, Lavdërojeni me cimbale brohorie, gjithçka që merr frymë, le ta lavdërojë Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Çdo gjallesë le ta lavdërojë Zotin. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra e dytë e Timoteut, kapitulli 2, rreshti 8, 11 dhe 13. Kujtoje Jezu Krishtin të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu i Davidit sipas Ungjillit që unë predikoj. E vërtetë është kjo fjalë. Nëse ne vdiqëm bashkë me të, bashkë me të edhe do të jetojmë. Nëse durojmë në qëndresë bashkë me të, do të mbretërojmë. Nëse i biem mohit, edhe ai do të na bjerë mohit. Nëse ne nuk jemi besnikë, ai mbetet besnik, sepse ai kurrsesi nuk mund të mohojë vetveten. Përgjigja e shkurtër. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. I shpallim mrekullitë e tua. Dhe e thërrasim emrin tënd. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Të falënderojmë o Zot dhe e thërrasim emrin tënd. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Të gjithë ne ishim në mëkat që të shfaqej mëshira e Zotit. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do të shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë ne pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tonë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të gjithë ne ishim në mëkat, që të shfaqej mëshira e Zotit. Lutjet e besimtarëve. Me zemra të gëzueshme t'i shpallim lavdi Zotit të fuqishëm dhe të mirë, se Ai na do dhe e di se çfarë na duhet. Lutjen tonë t'ia drejtojmë me fjalët. Ty, o Zot, të lavdërojmë, në Ty shpresojmë. Bekuar qofsh, o Zot i Gjithëpushtetshëm, Mbret i gjithësisë, se Ti nuk na ke përbuzur, as nuk na ke larguar për shkak të mëkateve tona. Por na thërret që Ty të të njohim, Ty të të duam dhe Ty të të shërbejmë. Ty, o Zot, të lavdërojmë dhe në Ty shpresojmë. Ti je, o Zot, i mëshirshëm dhe na ofron dorën tënde të mëshirshme. Bëj që të shkojmë pas Teje dhe kurrë të mos i shmangem nga rruga e jetës. Ty, o Zot, të lavdërojmë, në Ty shpresojmë. Sot e lavdërojmë ringjalljen e Birit tënd të dashur. Bëj që këtë ditë ta jetojmë në gëzim shpirtëror. Ty, o Zot, të lavdërojmë, në Ty shpresojmë. Jepna, o Zot, shpirtin e lutjes dhe të falënderimit. Që në gjithçka të të falënderojmë. Ty, o Zot, të lavdërojmë, në Ty shpresojmë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, Ti u ke përgatitur të mira të panumërta atyre që të duan, ndikoje në zemrat tona dashurinë tënde, që duke të dashur ty në gjithçka e mbi gjithçka, t'i fitojmë premtimet e tua që tejkalojnë çdo dëshirë, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.